Nga Virginia Woolf, Trashëgimia. Përsisi Millerin. Gilbert Clendoni ngriti karficën me perl që ndodhej mes një grumbulli unazash e karficës bukurimi në një triest të vogël në dhomen e së shokjes dhe lexoi me shkrimin Përsisi Millerin me dashuri. Ishte tipike e Angelës, ti binte në rëmend madje dhe Përsisi Millerin, sekretaren e vetë. E me gjitha të ishte çuditshme, mendoj sërish Gilbert Clendoni, që jo kishtë lënë gjithë shka një rëndë të tilë, një dhuratës të veçantë për se cilin nga mbikeshat e saj, njësoj si ta kishte parashikuar se doftiste. Pra jo kishte dalë mëse shëndetshme atë mëngjes në shtëpia, këtu e 6 javë më parë, kur kaloj trotuarin në Piccadilly dhe e shtypi makina. A i po priste si si Millerin. I kishte kërkuar të vinte, i detyrohej e ndjente pas gjithë atyre viteve që ajo kishte qenë me ta, një shenjë të tillë mirënjohjeje. Po, vazhdoi ai arsytimin ndërsa po priste i ulur aty, ishte çuditshme që Angela kishte lënë gjithçka kaq të organizuar. Çdo mikeshe i kishte lënë ndonjë farë shenjë të dashurisë së saj. Çdo unaz, çdo varse, çdo kuti e vockë kinese kishte një emër për sipër. Dhe se cila syresh ati i kujton të diçka. Këto ja kishtë dhuruar a i. Këto tjetërën, delfinin me zmalt me syt prej rubini, të cilit ishte turur një dit një rrugic në Venecia. Ati i kujtoj madje dhe klit ma e saj nga zlimet. Si pas ti i pa dushim, a i nuk ishtë lën asgjë në veçanti. Veç po të ishte ndo një dëtir në ditarin e saj. 15 vëllimet e vegjel të mështjel me lukurje shile, që ndronin për ati në triesën e shkrimit. Ajo kishë mbajtur ditar qysh se ishte martuar. Në atë ditar, ishin shkruar edhe disa nga shumë pak, a jas grindje nuk i qonë dhe do të le temi, zënë këtë tyret. Kura i hynë të këtu dhe e gjenë të duke shkruar, ajo për herë mbyllte dhe vinë të dorën si për ti. Jo, e do gjonë të të fliste. Ndoshta kur të kemë vdekur. Kështu që ajo ja kishtë lënë ditarin si trashëgimin e vetë. Ishte gjëja vetme që nuk ndanin përsa ajo jetonte, por e gjithmonë e kishte marrë si të mirë që janë se do vdiste për asaj, si kur ajo të kishtë ndaluar për një hopë, edhe të mendonë të se shfarë po bënte, tani do të ishte gjallë. Por kishtë zbritur pa pritur nga trotuari, kishtë thënë shoferi taksis gjatë marrës në pytje. Nuk i kishtë lënë asë një mundësi të frenante. Këtu tingujt e zërave në koridor e ndërprejnë. Zonjusha Miller, zotri, tha shërbyesje. Ajo hyri brënda. Kur nuk i kishte parë qofta dhe njëherë të vetme, duke qarë. Ishte të mërësisht e pikluar, edhe jo më kotë. Angela për të kishte qenë më tepër se një pundanëse. Kishte qenë një shoqe. Nërsa për mua, mendoj me vete, nërsa i shtyrën të grua skarikën dhe i thatë ulej, ajo zërë se dalon të nga shdo grua tjetër e lojtë saj. Kishte mira si si Miller, gratë vogla të zymta, veshur me dzeza, me valigjën duar. Por Angela me aftësin gjeniale për mirë kuptim, kishte zbuluar gjithë farë cilësishte si si Milleri. Ajo ishte mishërimi i maturisë, shumë heshtur, shumë besuar, mund të tregoj gjithë shka e kështu me radhë. Në krye zonjusha Millers mund të fliste dotë. Rinë të ullur e fshinë të sytë me shamin e dorës. Pas të ju përpoqë. Të me falë një zotë i Krendon, i tha. A i mërmëriti diçka. Sigurisht që e mirë kuptonte. Ishte krejtë e natyrshme. E merte me mend se sarën si kishë patur e shoqja për te. Sa i lumtur kam qenë këto, tha jo, duke hedhur vështrimin për rreth. Sytë i mbetën në tryezën e shkrimit pas kurrisit e ti. E i kishë janë vëndi i punës i saj dhe i Angelës, sepse Angela i kishë ndarë me të detyrat që i bjen për pjesë shumicës e grave të politikanëve të njohër. Ajo i kishë dënë të shoqet një ndim të paqmuar në karierë. Shpesh e i kishë partë të ullur në tryes, sisi në makinën e shkrimit, që shtypë të letra në ndiktimin e saj. Padushim që zonjusha Miller pëmendon të edhe për këtë. Gjithë shka që duhet të bënd të tani, ishte të dorëzon të asaj karficën që i kishë lënë e shoqja. Me sa duket, një dhuratë mjaft e papërshtatshme. Do të kishë qenë më mirë për të, po t'i kishë lënë ndoçka para, madje edhe vetë makinën e shkrimit.
por aty thonë të përsisi Millerin me dashuri. Dhe pasi e mori karficën, ja dha, të shoqëruar me fjalimin e vogël që kishte përgatitur. I tha se e dinte se ajo do ta vlerësonte, e shoqja e vinte shpesh. Edhe ajo ju përgjigjet në kohën kur po e merrte, dhe duke si kur edhe ajo vetë kishte përgatitur një fjalim të vogël, se do të ishte gjithmonë një sëndiçmuar. Ajo duhet kishte, amendoi ai, edhe veshje të tjera me cilat një karficë me perla nuk do të dukej edhe aq e papërshtatshme. Ajo kishte veshur një xhaketë të vogël të zezë dhe fund, që me gjas ishte uniforma profesionit. Pastaj ju kujtua, ajo po marrnte zi, sigurisht. Edhe asaj kishte ndodhur një fatkeqësi. Një vëlla, të cilin e donte me shpirt, i kishte vdekur vetëm se një javë a dy para Angelës. Mos vallë në një aksident, kjo si kujtoi. I kujtoi vetëm se ja tha Angela. Angela me prirjen e saj për mirë kuptim, ishte mërzitur të mërzisht. Nërkosi si Milleri ishte ngritur më këmbë, po vishte dorashkat. Me sa duket, ndjente se nuk duhet ishte e pataktë. Po a i s'mun të alin të tikte, pa i thonë më parë diçka rëtë ardhme së saj. Që plane kishte, a mund të ndimon të me gjësendi? Ajo ja kishë ngullur sytë të Riezus, ku kishë ndruar e ullur para makinës së shkrimit, ku ishte dhe ditari. Dhe për humbur në kujtimet mi Angelën, nuk ju përgjegj me njerë këshilës e ti për të ndimuar. Për një shast, duke si kur nuk e kishë kuptuar. Daja i tha dhe njëherë, që plane keni, zonju Shmiller? Plane? O, nuk ka gjë, zoti Klendon, thajo. Ju lutem, mos u shqetësoni për mua. Nga këto fjalë ai nuk kuptoi se ajo nuk kishte nevojë ekonomike. Më mirë do të ishte, kuptoi ai, t'ia bënte ndonjë sugjerim të tillë me anë të një letre, gjithsa mund të bënte ai tani. Ndërsa ku i shtrëngonte dorën, ishte t'i thoshte, mos harroni zonjë Shamiller, nëse mund t'ju ndihmoj në ndonjë mënyrë, do të ishte kënaqësi. Pastaj hapi derën. Për një çast, aty në prag, sikur t'i kishte ardhur një mendim i rrufeshëm, ajo ndale. Zoti Klendon i tha, duke parë drejt e në dritë të syrit, dhe për herë të parë ajo habit në shprehje simpatike po edhe kërkuese syve të saj. Nëse ka ndonjë gjë, vazhdoi ajo, me cilën do të mund t'ju ndihmoj, në çfarë do kohë mos harroni. Do ta kisha për kënaqësi për hir të gruas suaj. Me të thonë këtë iku. Ai nuk i priste fjalët e saj, edhe vështrimin që u shkoi pas tyre. Ishte njësoj sikur ajo të besonte, apo dhe të shpresonte, se ai do t'ja kishte nevojën. Një ide kurështare, ndoshta fantastike, e përshkoi kur po kthehej te kulltuku i vet. Mos vall, gjatë gjithë atyre viteve, kur ati asgjë i hynte në sy, ajo, si që përhen shkrimtarët, kishte ushqyer pasion për te? Kapi pasyrimin e vetë në pasyrë të këpoecte. I kishte kaluar të 5 ditat, por nuk mund të mos e pranonte që vazhdon të tishtë ende, si që të regonte dhe pasyra, një burë shumë i hishëm. E gjora si si Miller, i tha, si gjusë më të qeshur. Sa do të kishte dashur të thoshtet shoqes këtë shaka? Instinktivisht ju këthu e ditarit saj. Gilberti, lexoi duke hapur kutru, duke i mrekullueshëm. Ishte njësoj si kur ajo ti ishte përgjigjur pyetjes e ti. Sigurisht, duke se i thonë të ajo, ti një burë shumë i pashëm si pas grave. Sigurisht që edhe si se Miller i ndjen të këte. Vazhdoj të lexonte. Sa krenohem që jam gruaja e ti. Edhe ai kishtë ndjerë për herë krenari që ishte burë i saj. Sa shpesh kur darkonin jashtë në ndonjë vend, kur e shikon të përbalë tavolinës, a i thoshte vetes. Ajo është gruja më e bukur këtu. Vazhdoj lecimin. Pikrisht në vitin e partë të martesës, a i kishë kandiduar për parlament. Kishën shkuar në zonën e ti elektorale. Kur Gilberti mundohaj të pushon të duar trohitjet, ishte e pabesueshme. Gjithë sala ngrihej dhe këndonte, sepse është një djalë i mbarë, kalova gati ndehje. Edhe ati i kujtoj këtë qast. Ajo ishte ullur në platformë krah ti. Ja kapi shikimin e syve të sajtë mbushur me latë. Po pastaj, e i qfletoj faqet. Pastaj kishin shkuar në Venecia. I kujtoheshin edhe këto pushimet lumtura pas zgjedhjeve. More makullore te Floriani, qeshi. Ajo kishin mbetur ende fëmijë, i pëlqenin shumë makulloret. Gilberti më bëri një përmbledhje shumë interesante të historisë së Venecias. Më tha se doxhët
kishte shkruar gjithçka me dorën e saj për nxënësje. Një nga kënaqësitë e udhëtimeve me Angelën ishte se ajo kishte etje të mësonte. Ishte shumë e paditur, siç thoshte vetë, dhe kjo ishte një pjesë e hireve të saj. Hapi vëllimin tjetër. Pastaj ishim kthyer në Londër. Isha shumë në ankth se mos nuk bëja përshtypje të mirë, aq sa vesha fustanin e dasmës. Tani bëhej sikur e shihte ulur në pranë Sir Eduardit Black, duke rrëmbyer zemrën atij plakushit mrekullueshëm shefit të tij. Vazhdoi të lexonte shpejt, duke kujtuar skenë pas skene, nisur nga fragmentet e saj të shkëputura. Darkuam në dhomën e përfaqësuesve, në një darkë të shtruar në Lovecrafts. Ai kuptoja përgjegjësinë time, mbyti Lady L, tani që ishte gruaja e Gilbertit. Pastaj ndërkohë që vitet kalonin, ai mori një vëllim tjetër në tërheqjen e shkrimit. Kjo punë kishte përthithur të tërën. Edhe ajo sigurisht ishte për herë më vetmuar. Pikëllim të madh kishte pasur me sa dukej që nuk kishin fëmijë. Sa të doja lexoj diku që Gilberti të kishte një djalë. Edhe çuditshme shumë ishte se asati vet nuk i kishte mbetur pengat shumë. Edhe kështu, jeta kishte qenë shumë e mbushur, shumë e pasur. Atë vit i kishte ndër një detyrë jo shumë të rëndësishme në qeveri. Vetëm një detyrë të parëndësishme, por e shoqëruar me komentin. Jam shumë e sigurt tani që ai do të bëhet kryeministër. E po, po të kishin shkuar gjërat ndryshe, edhe mund të ishte bërë. Këtu ndaloj pak për të hamendsuar se çfarë do të mund të ishte bërë. Politika ishte kumar, po mendonte. Por loja ende nuk ishte marrë fund. Jo në moshën 50 vjeçare. Kaloi shpejt e shpejt para syve më shumë faqe plot me çikrima, çikrima të këndshme, të përditshme, pa ndonjë farë domethënie që e kishin mbushur jetën e saj. Tërhoqi një vëllim tjetër dhe hapi kuturu. Sa e paguximshme jam. Sërish e lash rastin që të mik prej duarsh. Po më duke veti egoiste të shqetësoja për punët e mia. Me gjitha të punë që ka ai. Pastaj mbëram jetë kur jemi vetëm. Tani janë shumë të ralla. Që kuptim kishte kjo? O, e kishte një shpjegim. E kishte fjallën për punën në East End. E mlodha veten dhe më në fund bisedova me Gilbertin. U tregua shumë i dashur, shumë i mirë, nuk kundështoj fare. E mbarën të mandat bisedë. Ajo kishte thënë se ndjeje plogësht e pa dobishme. Do donte të kishte në një punë të sajen. Donte të bënte diçka. Sa e bukur që u bë kur ju skuqen faqet në shtatha këto fjalë, ju kujtua ti ulur në pat kulltuk. Që të ndihmonte të tjerët. Ai e ngacmoi paksa. A nuk ishte punë e madhe që kujdesej për të, për shtëpinë? Megjithatë, nëse i pëlqente kështu, ai nuk ishte në një kundërshtim. Çfarë mund të bënte? Në ndonjë rajon? Në ndonjë komision? Vetëm duhet premtonte që nuk do të smurej. Kështu çdo të mërkur, ajo shkonte në White Chapel. Ju kujtohej sa i natë kishte kur ai vetë vishte rrobat për këto raste. Po, me sa dukej, ajo kishte marrë shumë seriozisht. Ditari ishte mbushur plot me referenca të tilla si takova zonjushën Jones. Ajo kishte 10 fëmijë. I shoqi kishte humbur njërin krah në një aksident. Bërat shmunda për të gjetur Lilit një punë. Kaloi faqet. Emri i tij dukej për herë më pak. I ra interesi. Disa nga shënimet nuk thoshin asgjë. Për shembull, pata një debat të acaruar mbi socializmin me BM-n. Kush ishte BM? S'mund t'ja qëllonte dot nga inicialet. Në një grua, tha me vete, që mund t'a ketë takuar në një nga komisionet ku merrte pjesë. BM sulmoi shumë egër klasat e arta. U ktheva sërish pas takimit me BM-n, dhe u përpoqja ta bindje. Por ai e shumë kokë shkret. Domethënë, BM-ja qen kabur. Patyshim do një për atyre intelektualve, si që quajnë veten, të cilët janë shumë të dhunshëm, si shprehet dhe Angela, dhe shumë më ngushtë. Me sa duket, ajo e kishte ftuar të vinte dhe të takonte. BM erdhi për darkë. Madje takoi edhe Dorën edhe Minit. Kjo shprehje e habije, sërish e bëri të vriste mendjen për pamjen e këtij personi. Me sa duket BM, s'parej pas kështjef shërptorët. I kishte dhënë dorën Minit. Me gjas, pas ka qenë një nga ato lloj burra punëtorë të urtë, që i shprehin pikpamjet e tyre në sallonet e zonjave.
Gilbert e njifte këtë soj dhe së pare i pëlqente këtë loj veçant njërju, kushtë do që t'ishte këtë bëma. Jetë e ku shfajtë sërish. Vajta me bëmën në kullën e Londrës. A i tha se revolucioni është në Prag. Tha se ne jetojmë në parajsën e të marve. Këtu ishin të manë fjalet që mund të thoshtë bëmë. Madje Gilberti të bëjë si kur po e dëgjon të vetë. Madje dhe mund të ashtuon të qartë. Një buri shkurtër si cungë, një mjekër të ashpër, kravat kuqe, i veshur si gjithsoj i vetë në stofë, që s'kishtë bërë qoftë një ditë vetë me punë të nërshme në jetë. Pa dushim që Angela ishte aqe zjuar sa të kupton të kush ishte. Vazhdoj të lexonte. Bëmë, tha disa gjëra shumë pahishme për... Emri ishte gërvishur me kujdes. I tharë se nuk do të dëgjoja më sharjet për... Prap emri ishte fshirë. A mund ishte vetë emri ti? Prandaj dhe Angela kishte mbuluar faqen aq shpejt kur ajo fut në studio. Ky mendim ja shtoi më shumë antipatin për bëmën. Pas së shpatur paftyrësin të përfliste pikrisht në këtë dhomë, pse Angela se kishte përmendur kurrë? Ajo nuk e kishte as pak zakon të fshihte gjëra. Kishte qenë mishrimi i vetë qiltërsisë. Shfletoi faqet, duke kërkuar çdo referim ndaj BM-s. BM më tregoi për fëmijërinë e vet. Ëmë i kishte vdekur i përzhitur. Kur më bie kjo në mend, nuk di si do të vazhdoje të jetoje në një luks të tillë, tregini për një kapelë. As sikur ta kishte diskutuar me të këtë punë, në vend që të bënte gjëja gjëza në të kokën e vogël për çështje që ishin shumë më të vështira për t'i kuptuar. Ai pas kështë dhënë hua libra, Karl Marx, Revolucioni në Prag, inicialet BM, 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 haseshin vazhdimisht. Po pse nuk e kishte shkruar emrin e plot? Kishte një thjeshtësi, një intimitet në përdorimin inicialeve që s'ishte në tipin e Angelës. A i kishte quajtur BM kur i kishte pasur për ball? Vazhdoj të lexonte. Pas darkë ja behu pa pritur BM. Për fat isha vetëm. Kjo kishte ndodhur vetëm një vit më parë. Për fat. Pse për fat? Isha vetëm. Ku kishte qenë atë natë? Kontrolloj datën në bllokun e takimeve. Kishte qenë mbrëmja kur ishte shtruar darkë në Mansion House. BM dhe Angela e kishin kaluar mbrëmjen vetëm. U përpoq të kujton të atë mbrëmje. Mos ajo e kishte pritur zgjuar sa të kthehej. A ishte dukur salloni po njësoj. A kishte pasur gota në tavolinë. E ishin afruar shumë koltukët. Nuk i kujtoj asgjë, asgjë, asgjë. Përveç ligjëratës e tij në darkën e shtruar në Mansion House. Po bëje për herë më e paqartë për të, krejt kjo situatë. E shoqja, që pranonte vetëm në shtëpi një burr të panjohur. Ndoshta mund të shpjegoje në vëllimin tjetër. Nxitoi të hapte vëllimin e fundit të detarit. Ato që kishte lënë pa përfunduar kur vdiq. Aty mund faqen e parë, përmendoj po ai mallkuar. Darkova vetëm me bëmën. Filloi të bëhej shumë i nxituar. Tha se kishte ardhur koha të kuptonim njëri tjetrin. U përpoqja dhe të droja të më dëgjonte, por nuk më dëgjonte. Tha me kërcënim se nëse unë nuk... Pjesa tjetër e faqes ishte zhgravitur. Ajo kishte shkruar, Egjipt, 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 mbi krejt faqen. Nuk arrinte të shjuar në të do të qofte dhe një fjalë. Po mund të kishte vetëm një kuptim. Zlumë qari do të kishte kërkuar të bëje dashnori e vetë. E vetëme në dhomen e saj. Gilbert Kendonit i buluriu gjaku në fytyrë. Po shfreton të faqet me të shpejt. Si ishte përgjigjur ajo? Inicialet në dukeshin më. Tani ishte thjesht ai. Ai erdhi prapë. I thash se nuk mund të vendosja dot. Ju përgjërova të më linë të rahat. Pas ka hyrë me forcë këtu në shtëpinë e ti? Po pse nuk e kishte treguar e shoqja? Përse kishte ngurruar? Pastaj, i shkërova një letër. Pastaj faqet ishin lënë bosh. Më poshtë lexoj, asnjë përgjigje për letrën time. Prap faqe bosh. Pastaj, e bëri atë që më kërcënoi.
pas kësaj, zhvinte pas kësaj, shfletoj faqe pas faqe, të gjitha ishin bosh. Por ja, bashk një dit para se të vdiste, kishte lënë këtë shënim. A kam guxim ta bëj edhe unë? Me kaq mbaronte. Gilbert Clendoni e la librin të rishiste në dysheme. Tani ai po përfitoronte të shoqen përball vetes. Por rinte buzë trotuarit në Piccadilly. Me vështrimin e përhumbur, me grushtat shtrënguar. Ja dhe makina që kaloi. Nuk mund të përballonte dot. Duhej të mësonte të vërtetën. Ngjitoi drejt telefonit. Zonjusha Miller, heshtje. Pastaj dëgjoi dikë të lëvizte në vardhan. Po flisni me Sisi Millerin, dëgjoi më në fund zërin e saj. Kush është BM, gjumoi ai. Arrinte të dëgjonte tiktakun e parëndësishëm të orës së saj miojat. Pastaj njoh fshamë zgjatur. Më në fund ajo i tha: "Ishte im vlla." Ishte vlla i saj. Vlla që kishte vrarë veten. "A mund t'ju shpjegohem?" e pyeti Sisi Milleri. "Aspak, aspak," bërtiti ai. "Aspak." E kishte marrë tashmë trashëgiminë e vet. Ajo i kishte thënë të vërtetën. Ajo kishte kaluar tortuarin për t'i shkruar pranë të dashurit të vet. Kishte kaluar tortuarin për t'u arratisur nga ai.